Në të vërtetë. Qoftë nga po, nga ana vizuale, qoftë nga ngjyra, qoftë nga po, shumë bukur duket. Për mua kisha një shok që do të tallesha pas. Jo, mos e them. Po ecu tani se janë ca copa mishi këtu, rri kot, futemi tani neve bëjmë atë me. Është e programuar që Edhe çështja ta bëja unë dhe Bujari, se bënte do njeri tjetër atë. Ti s'e bëje dot e s'kishe shans një ta Do kisha dalë nominim. Po unë nominim do nim dilim, po unë respektoj rregullat edhe bëra, se unë e lam që të 300 fillim pa e bërë. Ideja është kjo që ju që keni ardhur më vonë, nuk ka rënd, po të kish, po mos kishit qenë kokë në kokë me njëri tjetrin, nuk ka rëndësi se me kë del ti në nominim, është e humbur. Se se janë, e po, tani po flet kot, po s'është fare kështu. Po janë ca që rrinë kot, mund të rrinë 3 muaj dhe nuk lënë gjurmë as sa për një javë. Është një që rri një javë, lë gjurmë sa për 3 muaj. Po rri, se s'është kështu. Po, është shumë që thu ti, po rrallë herë. Rrallë herë, po shumë vetë këtu rrinë kot. Po. Po që me një javë sa kam qenë 8 ditë kam bërë një, mbi 100 gjëra që kam bërë. Ta që rrinë bëjnë fresk i lirit ose në një tjetri. Rrinë flinë gjumë, ha, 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 kaq. Po kanë 30 ditë këtu. Po kaq që kanë bërë, si kanë bërë, si dhe nga jashtë kanë bërë, okay, kush, unë e di kush ka rënë sy, kush ka rënë sy. Unë, ideja është kjo... Do të them, unë jam kam, ata kanë një muaj, kam bërë më shumë gjëra se ata që kanë një muaj. E marr vesh. Ti rri gjithë javë, të 4 po. ditë, bën një gjë, edhe... Po, me të atje... 5 minuta para. Nuk është, nuk është, domethënë, nuk është çështja të bësh gjërat në mënyrë, çështja është të rrjedhë diçka në mënyrë organike. Po, po them tani se duken si si palaço. Ideja është kjo që për të nominu, këtu nominohen njerëz që po duhet të heqin qafe. Kjo është taktika. Unë e di se bëri ai edhe këtë dhe këtë gjë këtu e bëjnë të dobtit. Nuk e bëjnë njerëzit që kanë trun kokë. E di pse e bëri ai këtë gjë dhe kaq, sepse ja ato ditë më thoshte mua hajde mos rri me ata, rri me neve, rri këtu, dhe unë ti e di këtë gjë, unë s'e bëj do, do rri si ta ndjej vetë. Unë nuk e besoj që e ka bërë për këtë gjë, po... Po ça e ka bërë? Në radhë parë një... Do qiste muzën jashtë me neve? Jo, në radhë po parë një që ti do dilje i pari në sfidë, unë veja dorën në zjarr për këtë. Në zjarr, në zjarr. Po, po ishte e vështirë ajo atje, të bllokoj truri. Edhe nominim, nominim, do me... Super i jashtë, do kishte qenë Bujaka me Mozën kokë në kokë. Unë kisha dhe krahun, këtë krahun e majtë. Ajo do kishte qenë... Këtë krahun e majtë kam gjithë javën që e fërkoj nëpër mure. Apo s'e ke parë që të më dhëmë kap këtu s'e lëviz dot s'marr dot frymë fërko këtu, sa ditë ke që më shikon. Po ti arrite aty faktikisht i pari. Unë arrita i pari, po në fund kur po bëj... Nuk gjetën dot, e po, po ja dha ky, i ashtu, ky. Po Edhe në fund e boni ky. Dhe doli do të dilte si kështu si, si triumfator, si... Po ça je duke folë, edhe punë bën nga dita e parë deri më sot. Nga dita e parë deri më sot, unë ja kam, ja kam, ja kam grric maskën. Nuk i vjen, që në fillim. Nuk i vjen zor që bën ashtu? Zor, s'i vjen zor atë, jo. Është bashkudhëtari i këtij tjetrit. Rrin me ty vjen të sjell, ta sjell vezën nga atje këtu. Kur ja thash dhe unë këtë gjë, ta sjell atje, kur ja thash këtë gjë prajmi, kur ja thash te prajmi këtë gjë, Iliri, lere të shishës ça thua. Po i ere mbushur andej thash. Ai në një vezë bashkë i sjell vezën ai këtij, ai du të vezësh. Ja vjen turp. Që ditën e parë. Duke marrë vezën, duke marrë me me herën herën e tretë, Akilin, Akilin e mban mend? Që ka qenë këtu? Di që e kanë mbajmë që di që ka qenë. Në mend që ti mbanin atë, dhe kishin shok. Mm. Ai kishte zgjedh bënte një lojë, ku shof ça loje po bëjnë këto tani, asgjë s'ka bëj. Vetëm një herë që ka fol shumë keq dhe më pisët. Po, i hiku. Fare edhe... Ikën të, të një ikën. Këtu, po, këtu dhe të ikën. Po, këtë kam frikë që... Domethënë, edhe ato shok e s'ditën me e majtë, me, jo, me mbajt anë. Të paktën, të paktën, mos fol diçka të keqe para se të vija në, para se të vija të bëja sfidën dhe nominim, i them Sarës, të kisha mundësi që të nxirja një jashtë, mm. do nxirja atë, po, Romirin, thash. Gjithë do të nxirja atë. Atë do të nxirja, thash. Po, po pse më thonë, ka energji të keqe shumë ai thash, duket i pabesë. Pabesë është. Më tha, më tha shumë, pse më ke bërë mu nominim atëherë? U bë kryefermer, kishte mundësinë, mu nominim. Pse më nominim, më thash? Po çfarë? E jo, tha se tjetër ta njof më mirë, jo, kot. Kot, e ishte të Gandhi pa parë. Olën ka fut nominim, Olën, që e kishte të vetën. Të Gandhi pa parë është. Po pastaj, nuk ka malli, e di pse. Se Ka dy ditë që kam thënë unë keni vjedh vezë. Po i vjedh vezë të punë. Edhe më vjen m'i sjell mu vezët një nga një gjasme. Unë kam asnjë vezë të që shikoj vetëm mendjen shkon në kotet zvita një vezë hajde këtu. Asnjë vezë të se shikoj detajet. Pastaj ata që shkuan dje aty që më nominimin kur ikën një 3-4 më panë në sy dhe e kuptova që s'do votonin. Nuk ka thënë njeri votoni dhe kam votuar gjithë. 100%. Hmm? Kur ikën që do votonin, një 3 4 më panë në sy që s'do votonin. Se unë e kuptoj që të... Edhe dija që s'do votonin. Unë e dija që do më, që edhe unë do ishe pjesë e saj, po unë e kisha ndarë nominim. Po nuk e bëje do tjetër. Unë do dalë direkt nominimi më pafshën. Nuk e bëje do tjetër. Po e bëj, more si s'e bëj. Ishte vështirë, jo të muri se shëmbje do të... Po e bëri ose ose e bëri se bëka mund. Ik shikoj atje. Ore shiko, do ta bëja dhe do ta humbja. A më kupton? Nuk e bëje, do ta bëje për të bëje kështu për 2-3 orë. Po mirë, Mos... për 2-3 orë do ta bëja, do ta humbja. Po, do po. dilja në televotim. Ose do dalja për gjysëm, ose do u çaja aty, po, ose do u djegja. Shikoj gishtin këtu. E shoh edhe dhe Bujarit një gjë kishte. E di se gjë ku ka dalë aty? Hmm? Se është qarë shumë. Po dhe... Unë prapë mendoj që ai ka për dalë. Hmm? Ai ka për dalë. E di dhe unë për një të gjithë. Po, po ti mos rri pasiv. Malbora, kujdes mikrofonin. Do rrim, do... Bëjmë pak aktiv sot, sot, nesër, pas nesër. Nuk ma ndjen Bora. Ë? Nuk ma ndjen se kam mall se dal shumë keq, prandaj nuk jam i mërzitur nga nominimi. Jam mall se kam dal keq. Pse? Kështu të, kështu mendoj edhe s'do të bëhem më qesharak akoma. Kjo është e gjitha, nuk është jam i mërzitur. More qesharak. Kam shumë frikë se kam, ë? Apo ajo ka kryer punë. E ke më përpara ti s'ke më një. Për qesharak, e keni mytë përpara. Prandaj të erdhi, të kishin bërë si kartun. Po. Ti ke mbështetje nga jashtë, ke kishe grupin. Grupi do hedhi vota për ty, do t'i luj fen. Jo, unë kam zgjedhur, e, po, e, ai ka, dhe jari, dhe po. jari ka, po nuk është po. Kam as dukem qesharak, nuk është edhe kjo. Mbas krevatit. Të betoj me më, s'ka Mbas krevatit. S'ka nuk kam. O, pës pupa. Në qo që thotë. Kam frikë. Kam frikë thotë me sfidën dje, se kur e bën vetë, duket, pa si duket vetja, e? po kështu duket bukur. E, po, bukur. Kështu duket... Shumë bukur. E kam jo, ne Jo, si gjë nuk u dukte, se ky mendon e duk qesharak. Jo. Jo. I thash, po ti thash mas treshës me mosën, i thash nuk, ato thash nuk e kalon dot më. Kë? Ajo është limiti. Ja, ishte vështirë. Unë ato, ato rrjetat më duken si, si filispanj. A i kështë gjenë hekur, metal. Ka rënë, o rrëzu, gongu, me gjithë gongist. Që gjithë javën që... Ja, ishte, a ishte plus masa saj të nejt, ishin këte ishin të lagë të tre, kur kë nejt me gjetë fjalën, e ishin qullë, moze ishin qullë, të. Gjithë ajo adrenalin nuk punon më truri. Po, s'punon më truri. Që ka mendje, nuk mund të kalosh ti inteligjent si në fund pasi ke kaluar gjithë atë. Po, pra ne pra është. Prandaj është. Pas Moza se kishte gjetë, po ja dha. Ja, s'e kishte gjetë. S'po i pse dum. Do qetësi, po, pas ishte një fjalë e shkurtër, ajo ishte tre rreshta më. Jo, dha, unë. Unë e kam ngju fjalë popullore, po s'paska qenë, s'pas, s'është thënë fjalë e urtë popullore. E shprehje popullore. Dhe unë e kam kujtu për fjalë të urtë, pra ne s'po jepsha dëm, po gërmojsha në kaptinë time ato që di. Se, ku thua fjalë e urtë, fjalë e urtë është... Ato që dim neve. Çik, çik. Je, ato që dim. Po, ato që përdorim, pa ishte... Ato që dim, ajo, ajo, ajo është, ajo shprehje popullore. Ujkut nuk i varen mëlçitë në qafë, nuk është fjalë e urtë popullore, është shprehje. Po, ja, sus po jep dum. Ujkun, ujkun e gjeta, ta bone një moment, uuuu, fillim. Po ti ke qenë i pari që ke shkrujt ujkun. E gjeta ujkun, rreshtin e parë. Ujku ka qenë ky i pari. Unë e shkrujta rreshtin e parë. Mas ujkut thash. Pastaj s'ka lidhje do të më. Jo, po s'ka, unë fjalë popullore, pak a shumë, i di gjithë, i di gjitha, domethënë. Nuk është se i di në majë të kokës, po po të po të më thush një fjalë, fjalët e parë më kujtohet vazhdimi, se i njoh, pothuajse 100%. Po me ujkun nuk fillon asnjë fjalë popullore. E urtë popullore. Fjalë e urtë. Por po ta studiosh për shembull me qetësi edhe e gjen. Që që ishim ne nga krahu jonë, po ju s'kishit qetësi se s'mund të kesh qetësi mas asaj adrenaline. Unë kam një javë që fërkoj shpatullën nga dhimbjet. E tani futem edhe në atë aty edhe aq shumë mirë isha. Se mund thosha më dhemb krahu se bëj edhe kaq. Po s'do të adrenalina të ka bë me vazhdu, se me kështu normalisht ku e vazhdote me me dhimbje që. Uj, ajo më e vështirë. Po i muri ishte i fortë, ku kalova te rrjetat aty më më se e ka si kështu bën këtë? Po, plus uji sipër. Plus, jo, jo, po më shumë te rrjetat, edhe aty ngeca. Ngeca. Se më dhimbje më therte pam pam. Po muri ishte i vështirë? Ça ishte kështu beton, kështu bllok, bllok betoni. Tani, po ty e mua nuk ishte vështirë. E më thënë e bën, për ishte bora ose femrat për shembull, do e kishin vështirë. Ti ka ti ka ti e hape pak edhe kalove te pjesa ai sa të zuri. E shkeva fare unë atë, e prisha kështu me këmbë. Murin fare, kush e kush e kishte prish? Ti ishe i pari anej? Ah. Okej. E pash, se e pash një ishe e prishme komplet, Pastaj ishte vetëm sa. Ishte polisteroli edhe atje kam shkri me Bujari se Bujari po shifte polisterolin po e digjte lart. E futa në mes unë bëra një rreth edhe kërceva kështu. Edhe Bujari, o po po, të tham Zulfika se desh mik, edhe po qeshe, po bëja zgarin, po qeshe me Bujarin. Prandaj bëj gjithë atë futi një fjalë. Ishte shumë e bukur. Futi një fjalë të urtë popullore. Po kishte një problem, aty ku ishim neve te monitori jonë, nuk e jepte siç është dhënë në televizor. Për shembull, jepte vetëm Mozën, ndërkohë s'ju shifshim ju të dyve. Kupton? Në fillim dha Bujarin që doli, tu i ra murit me atë. Ai të dera s'po gjet të çelësin. Pa, e, pastaj isha aty dhe nuk po, vetëm kur ju shifshim juve kur dilshit në sfond. Të prr, të E s'po ju shifshim. Se ngeli kamera aty. Oh, bo, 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 bo. Ça gruaje, Ajo më gruaje. Fruta, domethënë, as emrin s'ua dim. Ça gruaje. As emrin s'ua Dragon fruit. A mango, po, okej. Dragon fruit është e Dragon fruit. Kjo është dragoni? Po. Po e tjetra vit? Sa i bukur që që e ka. Shumë i bukur është. A hapi mirë, a hëngrë? Hape kështu, isha si, si bostan, atë, po, edhe qëroje me dorë. Se i kam duhet pisë edhe kisha bonë. Si qërohet me dorë kjo? Po do thik tjetër, më më thënë. Tashi, hape me, a, bravo. Si portokall mos. Aha, e kuptoj. A, në hapet vete. Bravo. Pa hap kështu i herë. Që që unë të majtë këtë që shtëpi këtë vend kafës. U, që i ka si ajo me faraçie. Sa interesante. Ah, passion. Ose ha dhe me lugat, e, ose e qërosh. Me lugë, do shkoj të marrë lugë. Njëjta gjë është ajo e te ke ma të ëmbël, se sa. Këtë? Po. Është si ajo e bardha, po më e ëmbël, ka është më e lëngshme. Ti e Ua, sa të bukura që i kanë. Qa bëj të shkoj të marrë lugë? Doni dhe ju nga i çikë? Jo, jo. Ha? Po hajde, po të provojmë. Ja, nga mramë ne, ja është gjithë i provu më në gotë. Po. Ça është ajo? Jepja këtyre që s'i kanë provu. Kush s'i ka provu mramë? Që ngeli pa... Si ki gishtin më, ndjen një çikë dhimbje apo? Po më të kaloj që. Po mos më s'ka gjë. Kjo që ka si ëmbëlsirë, mos sa e ëmbël. Hajë në fund atë se të më gjo ma ëmbël. Sa e ëmbël. I ka dhënë Zoti gjithë llojet e frutave? Si që janë vërtet mrekullueshme. Ça janë këto vene që bëjnë këto gjëra më? Inga. Wow, si diamant. Sa më afër ekuatorit. Venet ngrohta si këto Meksika, Kuba, këto pastaj Tajland, Bali, Filipines. Ja, dhe Filipines. Malaysia, Malajzi, po. Ne ku shkojmë anej si kemi afër, detox i javë për shembull që rrimë anej vetëm fruta, janë dhe të lira. Po, po. Vetëm fruta, që të rashë ti? Sa fruta shkja ne me... I ke mangot që të ranë tokë? Po. Plot. Ku? Indonezi. Vërtet e? Po, Bali. Malajzi. Ka qenë Bali? Tajland. Po. Sa bukur është. Atë kena më afër neve. Shumë e bukur. Ka qenë 10 ditë. Ashtu, shumë e bukur. Ke qenë Bali? Mirë? E, prau. Sa aty ka shku vajza. Janë shumë të lumtur, më. E, e pe? Janë të varfër, por shumë të lumtur, janë shumë... E duan jetën... Shumë të lumtur, shumë të qeshur. Shumë besimtar. Sa besimtar? Po. Bali, e? Çdo shtëpi kishte ato lulet që... Po të qeshi, shef, të taknojshi shpirtin. Shef tyrat ngrysme. Më pëlqe shumë. Ëndrra ime në pension të ikë jetojë në Azi. Në Azi? Në Bali, në Filipine. Marsh me radhë. Janë shumë spirituale, janë shumë qetë. Shumë qetë. Shpirtëror. Po temperatura është e ngrohtë gjatë gjithë kohës? Po. Ke dy sezone, të lagësht edhe të thatë. Janë të stina musonëve, këtyre stuhive tropikale. Po bje shi del dielli prapë, domethënë, shiu ngrohtë, nuk është ftohtë. Ka i çik lagështirë, domethënë bëhet nganjëherë kështu mbytëse kur është sezoni i lagësht. Po arkitektura është e mirë? Ça lloj kanë? Ça shtëpie? Tipike ato. A, po. Është tradicionale. Bambun e përdorin shumë. Bali e përdor shumë, ka shumë ndërtime ekologjike, jo betona gjëra kështu. Sidomos ajo Ubud, ku është kapitali, kryeqyteti i jogës në botë. Aty do të pëlqej ty mos. Sa e bukur xhungla. Është në xhungël. Shumica e ndërtimeve të gjitha kështu me ekologjike, me bambu. Edhe vinë nga gjithë bota që bëjnë yoga atje, mbahet si kryeqyteti i botës, i jogës. Shumë amerikan, shumë shumë shumë. Mirëmëngjes. Kur ke qenë ti? Kam qenë tre herë. Tre A jemi gati për një super ditë. A duhet vizë për shqiptarët më shumë Bali? Tip taksi. E merr aty, në aeroport. Nuk është kështu më duket, e merr në aeroport, ha? Si... E, jo, do të, po e merr atje, po do të presësh atje, më mirë e bën online. E bën online, ha? Me bën online dhe kur i vet atje e gati. E di sa lirë është atje? Është sa orë larg mund të jetë? Është larg. Se duhet një ditë. Një do ditë, ë? Do vesh Dubai, pastaj nga Dubai. Ose Dubai duhet të jesh Singapur, diçka e tillë. Nga Jo, Singapuri. Dubai, Bali, ose në Tajland. Dubai, Bali ose Istanbul, Bali. Ka direkt Istanbul, Bali, a? Po. Po ka direkt është super. Po është një, duhet të jetë një 12 orë. Po, po, 13 orë. 13. Edhe çmimet janë lirë, shumë lirë. Është lirë? Është luks, për sa i përket dhomave me pishinë, gjithçka e tjerë e tjerë. Taten si vila të vogla private, shumë të lira. Ke, lloj, ke variante sa dush. Resorte, gjë klubet janë shumë mirë. S'kam pas kohë. Atje ti mos, shkojnë shumë australianë, se e kanë më të afërtën. Dhe shkojnë, bëjnë party, se në Australi rregullat janë më të ndryshme, nuk mundesh ti me pas beach bare, këto gjërat kështu me pi në det, e tjera, e tjera, kurse atje është si, si Europë. Këto lokalet me pishina, me afër oqeanit e këtu, edhe shkojnë shumë australianët se e kanë të lirë, edhe pijet janë shumë të lira, se ata anglez desin me pi. E preferojnë shumë. Por vitet e fundit hëngrën një goditje shumë të madhe për pandemi të shkretët, që s'shkoi dot njeri, një 2-3 vjet. Në Australi? Australia u bloku, ne na blokun, s'mujtëm ne me ardhë. Po sepse ai do të ndryshonte rrugët e këtare dhe ajo reziston. U bloku, ai ai ngordhi se australianët e bëjshin Se ka dhe shumë europian atje. Kur isha kishte shumë nga Europa. Edhe pra, po, amerikan ka shumë. Shumë vend i bukur, shumë shumë vend i bukur. Me çfarë lëvizje me motor? Ato ne, ne morëm ne morëm motor edhe bicikleta.